Ndodhemi në shtëpinë e Ramazan Muçës, ku në mbrëmjen e kaluar në orën 11:30 ndodhi një shpërthim me tritol. Familjarët shprehen se nuk e dinë se kush i ka sulmuar, pasi thonë se nuk kanë hasmëri. Ndërkohë Xhisiela akuzon Partinë Demokratike për një sulm. Mendoj se kjo është një kundërsulm i atyre që donin na ngatronin me persona të pafajshëm. Dhe normalisht e bëjnë ato që tani kanë dalë një bllaf i vërtet nga gjithë historia, edhe për të fajsuar njerëz që realisht nuk kanë faj të mes. Besoj se kjo vjen nga sulmi i Partisë Demokratike, nga askush tjetër. Nga se nisesh që Partia Demokratike të ka sulmuar. Duke qenë se unë dola në media dhe thash atë që ishte e vërteta, ato dolën bllaf, le ta themi, edhe tani më sulmojnë mua për të fajsuar të tjerët të me. Ndihma e parë që kam kërkuar ka qenë te kushriri i djalit të Rahmanit, edhe kam kërkuar ndihmën e parë tek ai. Absolutisht ka dhënë mesazhet e gjitha. Që thonë të vi unë patjetër, por media do ta marrin se vi për kërcënim. Absolutisht nuk jam kërcënuar asnjëherë nga ato, i kam miq shumë të mirë realisht. Ti në Burg për të takuar ke shkuar? Jo, nuk kam shkuar. Pse? Jo. Do shkosh? Nuk e di, mbas edhe mund të shkoj, nuk është se kam ndonjë konflikt me atë. Ne jemi sqaruar bashk. Po tani që ndodhi kjo ngjarje, do e kërkosh urdhën e mbrojtjes? Nuk e di, tani duhet të mbrohemi nga të tjerët, se këto duan të më mbrojnë realisht, se nuk kanë asnjë lloj gjëje për të më bërë keq mua. Nga kush të tjerët? Nga ato që e nisën gjithë lojën. Nuk i trembe mas pak tyre. E bëjnë ndoshta që unë të kërkoj azil. Më friksojnë që unë të kërkoj azil dhe të fajsoj njerëz të pafajshëm, absolutisht, unë nuk i fajsoj njerëzit e pafajshëm. Në shtëpinë e familjes Muça, ku ndodhi shpërthimi me tritol, policia është larguar në orët e para të mëngjesit dhe brenda ndodhen vetëm familjarët, të cilët thonë se janë të friksuar. Si janë bën gjon ku të po. Zhizresh na mallë gjashina, na mëzirë me bukë. Çfarë ishte duke bërë juve kur ra tritoli? Unë valla kam qenë të flit. Patara. Pat njëri kur dolët, kishte njëri këtu? Jo, asnjë. Kush mendon se e ka vënë tritolin? Nuk e di. Më ne s'kam parfum, po o kanë tash me presh makinë, ose nuk e di. Ju kanë ngërcënuar ndonjëherë tjetër? Jo. Na s'kina as i fjalë për njeri. Na kina po shko mirë gjithnjëherët, na nuk dim as si gjë më të vogël, vetëm se kanë ardha kanë hodhën në sdim gjë. Ke frikë se mund ndodhin diçka tjetër? Po të ndodhi, ka për të ndodhi çfarë do më ndodh, na nuk dim as i sen.